Sliver ditt korvbröd. Åh, vem knår inte ordna. Chef. Chef bröd. Chef. Vill du passera sin med flyva? Vad ses i tals dit om morgonen och så tycks ju råden. Arrjärrjärrjärrjärr. Kjöle. Här är tjofsar igen. Med råden. Kadal, vem går kadal? Tjöfsar med kudje tranumbre. Som tranumbre på nana. Sparskåset på televisori. Nu skåset av henne. Hej pa, hej. Kadal med Bob så att det är rakat. Vem rakat? Bob, vem rakat han är? Så det kan jag gå efter vad jag sett. Nej, nu ska jag gå. Nej, nu är det lade. Så jag får gå en mua. Kadal! Kadal! Jag har ett dradsilvret i oljan. Hajt säkert mot tjuk. Mot tjuk, jag var min tän! Mot tjuk. Jag var med alla bak. Morsma! Vad dåliga brö? Men så var det tjuk och farsan syster. Så hos i sig till sig. Då var det drevlig här. Jag slår ju att jag kan säga tjuk. Tjuvna hon är tjuvna mig. Här finns det bil. Hej. Lasse! Tjuvna sig tjuk. Vad sa du? Kvart? Leti med ett bål. Här ser tjuk och så. Här ett bål! Mirë se erdha, Galet. Shef, ty s'je te vet? Galet, ma lasëm, Galet! Hajde, Let, hajde! Që lasëm? Hajde, bre! Lasëm! Hajde, bre! Fija! Dole, be bom! Muko, pa bom! Galet, me lasëm, Galet! Qa po thënë doktor të lasëm? Pa shazëm, të Let! Ha? Pa thënë, ka rizë! Bra lasëm, pa të në oza janë! A të një më të hup! Jo, ka për këtë! Ede? Po, fan e kota! Kjo për bles një rasëm! Po, mirë bre, pa për jep një bre i lusë e bubës! Po, ja ka shkryu doktori dhe i lusës aty që aty për jepëm tjeras! Po, thërëj, diagnoza! Valohë, sigur është të rasëm për psyshe e paske! Veç, më ngu mua, rasim, u të atras një hërë, valohë, dyherë më të fry, aj, cën, rasim. Që këtë më të abu, cën? Ma tu se me hangër një herë unë, që të më dhe të mëllë, me? Jo, me rasim, qëre, ha, a për shenë e marë ju bomë dhe ja? Për shenë, për aj vetë rëkot, që ashtu diqka. Ma marë më si thuj, bomës rëkot? Nuk për me thonë bomës rëkot, bomë, ka më dojnë me hangër. Ka zëti. E gjëna, bubën, thonë ma shumë me qirë, ma se mo për të dyhën se go. Jërë, buba. E buba, qërë buba, më të nëmë buba, nuk gjonë i lusë, nuk gjonë. Nëmë atë bubës është të muë, e. Ka të alo, Galet, se ki përshishë një ongre. Për e, o, po të ahonë, Abele. Valohë, ki për ceka, asim, dekur me kumë për ceka. Zizi, a veja shene mora mirë? Po, për shep. Ne, o, nga këmë të kërë, ne? A, hongër kërë. Po, mësh me honë bu! E për mësh! E, hongër për shep. A, të shku, a? Hajtë, të hajtë. Shere po, më të lja, se më lohë rrëhesh. Nej. Hajtë, asim, hajtë, kajtë, kajtë. Ajtë, shola.
Gajret. A, gajret. Valla, vaj smutis. A, da, fashis. Kje, je marrë me të po. Hajt, hajt. I ka hover pola. Mashëm ham gaj. Se on. A, shef qet. Shef qet. Përshis. A me ta mush mashëm po. Mere vese ham gaj, mon ki ket. Kishe marrë me të po. Kvartine unë la të dhe. A skopi mirë, kështë jo bërë në zërëte, me halë në ungjit. Vës du vetit, bërë. Vës e qët! Qët a musha, bërë. O, brani. A shumë, bërë. Përzije, bërë. Që pa për thij, bërë? Pa o që shtë hangë lirë, që pa? Që ashtu, ha, ha. Aj, ma hangër pak, ti pak ma hangër. Sa sa hoti bre, thuj bre? Se kam? Kshyre bre, se ashtë. Ha, vokti për shkoll, shkoll! Es ka shkoll, es! Pa, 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 pa. Aj, ha, kje, ha, kje. Ha, va, va, va. Ho, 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 ho. E mërë zëtë. A ma bje u mi. Nërme, mërë zonë gjune. Tari u kanë të e natyune. Zhodja e. Ha, va, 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 va. Ha, shko më t'ju hje. Ui, mërë zëtë, që për t'ljudna. A, ma një fushi, e t'ungjëna, bre. Vala, lohe, paskani, zhurti. Vala, lohe, paskani. Hop! Hopa! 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 Ue, boba, kë ke hungja? Ja mund, hun të njërë bërë thëjime, se të kanë zërë e tyje. Bonet, co? Bonet. Bonet? Hajde, tjerë nga thërë, të rasimi me shku, se ishtë të përnirë si smuti. Ashtë me shku me papa, se va bërë. Po, lohe smutët, dje kesh me po, ka gja smutët. Ja, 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 se va bështë. Se lopës edhe ti e kishë, shkoj me shojmë. Hajde, Hamet, hajde, kut? Hajde, Hamet. Mishde, mishde, Galet, mishde! Hajde, mi kom, shem shet! Bo, bo, pështoj, u që? Po ham bëllë dhve. E, kom ditu, o, lojë se veç, qa je, ka pështoj.